Gjikshëm. Të gjithë. Jo, nëse vlasi për votimin e sërbëve. Po, po. Po, kjo është fuqizimi qytetarë. Nuk Kosov nuk ka vetëm shqiptar. Po, ja gjithë atje. Po, prandaj është tregus, po. Pra dhe sërbëve po ju mohoni drejt nga kush? Po përpiqet sepse nuk kanë arritur në këtë gjysmë finale ta bëjë. Shteti i Kosovës me siguri përmes kanaleve ndërkombëtare e ka emrat e komandantëve e UÇK-s, e ka emrat cilët janë në atë listë e tregimit, po tregim nga shteti i Serbisë. Edhe ata vetë din, janë informuar me siguri. Por ne flasim për qytetarë të zakonshëm, për policë rregullash që i kanë ulë 24 orë. Ajo bëhet edhe me autobus. Po veçon duhet. Sa i takon këtu në listë ose pse edhe zoti Berisha intereson kjo. Një gjë që është e sigurt, Serbia ka kriju lista të njerëzve, veteranëve, gjithë veteranëve. Jo me dallim siç po thonë listë kush është udhëhecve. Udhëhecve nuk është e vërtetë. Po gjithë. Për Serbinë të gjithë pjesëtarët e ushtrisë shërbimtare të Kosovës, po jo vetëm pjesëtarë të ushtrisë shërbimtare, por edhe veprimtarë, të cilët politik janë në listë të Serbisë, të cilët kurdo që ta kalojnë kufirin, ata ndalohen. Por vezët alarmi kush edhe ju e keni pasur një eksperiencë të tillë apo jo? Po me vllajt, me listat e listat e Serbisë dhe me pamundësinë që tjetë në Interpol. Me befasi këtë vëmë. Kjo për ne nuk është befasi, por befasi duhet tjetë për Evropën, për miqë tonë, të cilët duhet të alarmohen kur tash i shtohet, komplet i shtohet qase liste, krejt qytetarët e Kosovës janë në qatë listë, sepse ndryshën nuk mund të shpjegosh, kur ndalen për kur farë. Pa faktet, pa lërë, jo, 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 po digjo, si mund të arcitosh, si mund të arcitosh të ndalimin. Edhe shteti jonë, njëherë në mujë jetu arestu, jo, nuk është do vërtet, sërb e shtetit e Kosovës, po me do dosije, cili ke në ushtri e Jugoslavisë. Jo, jo, po ta them. Shteti e ka drejt me bo kontrol, jo, jo, regullosh. Jo, jo, nuk është e vërtet. Regullosh. Ka dalim për shteti Kosovës. Rastet kur ato shteti Jugoslavisë, Jugoslavisë, janë arrestuar pa lidhje, tre muaj e bërgosur. Jo, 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 digjo. Nuk janë të bo kreasime. Shteti Kosovës. Kjo është vërtetja, kjo është realiteti e komunitetit. Dugolli se Dugolli është në Komision për Siguri. Shteti Kosovës është shtet ligjor. Dhe shteti Kosovës nuk ndalën apo nuk arreston kërkënd i cili nuk ka lënë në për procedurat prokurorisë që të hapët. Pa kuptueshme, në veriu e vendit e keni arrestu 11 njerëz pa prokurorisë. Apo janë kënë arrestimet policore, dërkomtarët e kanë vërtetu. Jo, jo, digjo, do të arrestuat se cilin që zhjetë. Ne dalim parashikueshme me renat. Në shef nuk shkon, ju jeni antare atë komisionit. Jo, jo, se cili arrestu. Se janë i ruan 11 ashtu quajtur kriminelt, pjeshtarët e brojtës civile janë arrestuar. Sa janë aloj arrestuar? Arrestuat se cili që zinë dhe agronë. Arrestimet policore. Pra, policore se prokurori. Jo, policia duhet t'i arrestojt. Nëse i ka flagrantë. Jo, në flagrantë se cili që zinë duke bo vepër penalit. Ai arrestohet e me pastaj dorëzohet tek prokuroria. Prokuroria me pastaj a ngrit. Po, sipas ligjit të shtetit të Kosovës. Vetëm pak, ose këtu edhe do duat ta shfrytëzoj prezencën e zotit Dugolli, edhe natyrisht edhe zotit Kërstish. Kërstish vazhdimisht gjatë periudhës fundit kohore, sidomos pas situatës së krijuar në veri, thot, po shkilen drejtat kolektive të serbëve në Kosovë. Ndaj serbëve në Kosovë po bëhet një lloj trysnie e paparë që s'ka ndodhur deri më tani. A është e vërtetë?